Zaroshka e Pustecit u bë këtë vit mikpritësia e Kajak Fest Albania 2025, një aktivitet që bashkoi sportin, aventurën dhe trashëgimin kulturore në një nga zonat më piktoreske të Juglindjes, me itinerare 2.5 deri në 5 kilometra. Pjesëmarrësit përshkuan me kajak ujërat e qeta të liçenit të Prespës, nga plazhi i Zaroshkës deri në ishullin e Maligradit. Aktivitetin Zaroshkës zgjodhëm për terenin, domethënë, që është i kombinuar mali, liçeni, vendi këtu ku jemi, edhe pjesa e gjërave antike, kishat eremite, ishulli. Ne na intereson kjo pjesa e kombinuar, domethënë kajakut me kulturën, me gjërat e vjetra. Dhe vendi këtu është perfekt për të kryer këto, domethënë kampingun dhe kajaking. Në aktivitet morën pjesë 10 entuziastë të natyrës dhe sporteve ujore, të cilët përjetuan një përvojë unike në një nga zonat më pak të eksploruara të vendit. Është një turizëm i cili vjen si risi për të gjithë rajonin juglindor, po dhe për të gjithë Shqipërinë, do të thoja. Pasi është një motiv për të ecur ndryshe drejt Korçës dhe drejt rrethinave të saj. Përveç se një pikniku në natyrë ta quajmë që secili mund ta bëjë gjatë fundjavës, ke mundësi të njihesh me njerëz që i kanë qef sportet për më tepër, të mbledhurit së bashku, kështu që është një mënyrë shumë e mirë për të promovuar edhe zonën. Kryetari i Bashkisë së Pustecit, Pali Kolevski, vlerësoi festivalin si një shtys për promovimin e turizmit të qëndrueshëm në Prespë. Ne jemi duke punuar për të bërë një paketë të përbashkët, edhe mendoj që duke qenë të tërë së bashku, Juglindja kuptohet i ka të gjitha, ka 2 liçene shumë të bukura, po Gradecit e Prespa, ka Kolonjën, ka Devollin, Maliqin, edhe Korça patjetër me historinë e vet. Mendoj që nëse kemi një paketë të përbashkët, për të cilin jemi duke punuar shumë fort, do jemi vërtet një destinacion jo ditor, por destinacion, le të themi, më gjatë se një javë. Pjesëmarrësit e konsideruan Kajak Fest si një përvojë që lidh sportin me natyrën dhe kulturën lokale, duke e kthyer ngjarjen në një traditë me vlera për rajonin.